dytë i rrushit. Veç në pak prodhim vitin tjetër ma shumë. Plehrim natural. Tash edhe kitet ky. E hinin për shka ja ki qit? Hinin. Hinin. Kom pa edhe një në Shqipni. Po në Shqipni e kemi pa edhe vitamina. Vitamin. Mirë, luftë. Ki fut gjuma! Oho, ku je mërdi? Bletët tashimi, hë. Paska nis me dal bletët. Shkuar tash veç koha me pranverës. E ky i vogli apo mund mi njeka? I vogël ma qenka. E ta kaluqi. Ej! Up. Tash e thirra Vedat Vllasaliun të emisionit Toka dhe ta bo një emision për këto lopë që janë bio. E paskën plenu e Shumë e ki plenu mirë. Kur po ja shtin pllugën tash? Pllugën. Pa, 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 pa. Edhe baston tu, a? I fort ka me bo, a? Baston original, bio ka me bo këtu. Në farë plerini. E, boca, boca, këtu ku ta mjell. E këtu do me mjellë shalqin tani, para me çfarë shalqini mirë ka me bo. E, e, sheqer. Shpiqon ujë me pi. Tash ujë me pi. Pranvera o stinë e mirë. Tash ja nisin me, me lulëzu pemët, lulet e. Ymera i ki qëto arra i lanë qështu më rritë përpjetë? A i prek qëto arra hiç qështu i lanë? Po, atë shërtune. Tu jemi në kodrat e fshatit Krushë e Madhe.